Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Haxhina sot ka deklaruar se do të ketë një formulë të re të biletimit për të zhdukur evazionin fiskale e rentabilitetin e ulët. Haxhina sot u shpreh se bileta do të çesë kilometrat dhe do të funksionojë për disa lloje transporti në varësi të kilometrave që do të blihen. Do të rikonceptojmë krejtësisht mënyrën e biletimit, ku biletimi do tjetë për kilometrat e kryera që ka realizuar një qytetar e para, por në perspektiv kjo platform që do të realizojmë do të bëjt mundur me një bilet që mund të pritet të uthohet dhe në autobus, të uthohet edhe në tren, pra për gjithë shkat, për gjithë llojet e transporti që ka brenda kufive të Republikës së Shqipërisë. Ministri Haxhina sot preku dhe problematikën e mbivendosjes së linjave të transportit, që sjellin konkurrencën e pandershme dhe shpenzime që rëndojnë në të gjithë strukturën e funksionimin e transportit në Shqipëri. Janë mbi 467 linja që operojnë sot në Shqipëri, rezulton që ka një mbivendosje të jashtëzakonshme të tyre. Mbivendosja e linjave çfarë sjell? Shpenzime të mëdha, të panevojshme, konkurrencë pandershme që reflektohet me evazion. Kemi folur edhe për moshën e mjeteve, apo jo? Nga një vlerësim që kemi bërë, është rreth 20 vjeç, që do thotë që nuk i përmbushin as pak nivelet e duhura të cilësisë, komfortit. Përmes planit për reformim, Ministria e Transporteve kërkon gjithashtu të riorganizojë operatorët në treg në mënyrë që në fazën përfundimtare të krijohet një shërbim kombëtar i transportit të qytetarëve. Në krye të reformës mbetet çmangja e humbjeve ekonomike dhe abuzimeve me skemat, si dhe riformulimi në terma teknologjik i sistemit të biletimit.